Gjimnazi Mahmud Ali Cungu, një nga shkollat me numrin më të madh të nxënësve në qytetin e Elbasanit, nuk ka sistem groje. Po, pse ke marr djalët e rezidencën? Këtu ngrohur. Kush ta dha? Kush ta legët? E kemi mbledh gjithë klasa. Nuk i mundson dot shkolla? Tani jo, 2000 lekë të gjithë, 2000 lekë të gjithë. Në këto ditë ftohta ndizen rezistenca apo reflektor që diqen shpejt pasi rrjeti elektrik nuk e përballon ngarkesën. Kësaj nxënësit detyrohen të shndrojnë me xhupa në mësim. Me rezistencë nuk kemi ngrohje. Ju dele rezistenca? Jo, sepse vetëm bank parë mbahet. Edhe pse ftohtë, nuk mungon sensi humorit. Jo, s'kemi. Si e bani ku keni ftohtë? Përqafohemi, marrim me xhupa. Në këtë ambient të zhvillojnë mësimet turne dhe nxënësit e shkollës së muzikës Onufri, pasi godina është në rekonstruksion. Ka ngrohje klasa jote? Kemi një, po nuk punon. Po që nuk punojnë prizat. Po mirë, ngrohë gjithë klasën? Jo, ulet jo, autobus. Më mirë, më shumë mësuesja. Vetëm mësuesja? Po, vetëm mësuesja. Po, vetëm mësuesja më shumë. Si ja bani kur keni ftoft? Xhupa. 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 Kam lënë pothuajse 2 ditë shkollën. Prej që sepse në ngrohësën e kemi në klasë, për nuk punon do asë një prisë. Duke njëruar këtë realitet, Bashkia Elbasanit për me zyrës së shtypit, deklaron se 168 institucione arsimore, përfshirë edhe konviktin pare universitar, Ymer Tola, funksionojnë me kaldaja, ndërsa ato shkolle që nuk janë pajisur me këtë sistem, ngroja bëhet e pjesshme në mënyrë alternative me energji elektrike.